اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. O Zoti im, unë të lutem Ty me emrin Tënd, o Krijues, o Furnizues, o Folës, o i Drejtë, o Çarës, o Ndarës, o Sintetizues, o Ngjitës, o i Lartë, o i Lartësuar. Ty nuk të mungon asgjë e nuk ke nevojë për asgjë. O Ti, që nuk ka Zot tjetër veç Teje, ndihmë, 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 na shpëtone prej zjarrit, o Zot!